Shariyeti. Të erdi humori, ha? Sa u përmen seksi. Tani. Edhe unë prandaj kam marrë sa lingerie me vete. Ha, mama. Për zotin, kam bler tre pal. Madje kam qef që ti ndrojmë dy brënda natës. Dy brënda natës? Pse? Ne... Një herë kemi edhe pasan flem gjumë. Pse të ndrojsh dy herti? Unë i kam bler 100 euro, mërë ato. 100 euro? Atëherë, do t'jap maksimumin. Gjokudi, mua s'më duhet maksimumi jotë. Se unë kam për t'i qita ato legët. Ti bësi dush. A unë do t'a marrë shpirtin dy.